Jam pa fjalë, sa po po hy në Kukës, aty ku do të stacionohet downtowni i kësaj here, por vepra më e madhe e ndërtuar ndonjëherë në Shqipëri është kjo ur. Vlerat arkitektonike dhe vështirësia inxhinierike në fakt të bën të ndalesh edhe të befasohesh edhe të mbetesh edhe pa fjalë pas tunelit Kalimashit. Por nga vështirësia inxhinierike, siç e thash më parë, kjo ur në fakt mundson kalimin mbi drinin e zi dhe ndikon në mënyrë automatike duke i dhënë kuptim turizmit dhe peizazhit në liçenin e Firzës. Do të flasim pak për urën edhe kur të shkojmë brenda në qytet. Po na pret një inxhinier i cili padyshim është një mik tjetër që i shtohet downtownit dhe plot miq të tjerë. Mezi po pres ta çel zyrtarisht si pari në një mision që do të jetë i parruar në Kukës. E gjithë zona do të marrë një zhvillim në kahun e turizmit dhe pa dyshim që kjo vepër do tjetë instalacioni më i madh arkitektorik, inxhinierik i realizuar më parë në Shqipëri. Unë kalova në anën tjetër për ta konfiguruar më sakt pikë takimin me Çelikun aktualisht dhe me përmasat gjigande të këti instalacioni, fantazi. Shkrova disa gjëra se më frymëzon shumë ky qytet. Ky qytet ku ti ndjen një energji në fakt sa po shkel. Ky është një qytet që i ka rrënjët shumë të thella të traditës. Ky është një qytet ku të mbetet në mendje historia, e cila në fakt është gjithë kthina dhe befasira. Ky është një qytet ku ndjehen dhe kanë qenë gjithmonë në fokus gjurma dhe gjurmët e dashurisë, të cilat si rallë herë në qytetet e Shqipërisë, këtu janë të prekshme, janë të dukshme dhe të paharrueshme. Gjenden përballë kinemas të vjetër dhe këtu takojmë të parin, profesor Palushin, një nga njerëzit në fakt që di se si t'i hapi portat e mendjes dhe të zemrës të gjithë gjithë njerëzve, po kryesisht atyre që në fakt e kanë shumë të dashur librin. Kështu që le ta hapim me kulturë këtë emision. Ti e di që unë fletë çdo natë me librin tënd. Mos u co. Mirë. Profesor Palushi. O, përshëndetje, si je? Po, student na. U kësi ka vlerët e veta, në një formë e një formë tjetër. Në këtë qytet kanë punuar artist të ndrysh, shkrimtar, piktar, ka pas inxhinier, por me kalimin e kohës natyrisht, disa nuk jeton, disa janë, kanë shkuar në rrethet e tyre, se Kuksi, në Kuks ka pas shumë intelektual të ardhur nga rrethet e tjera. Për shembull, unë di që në Kukës kanë punuar rreth 70 intelektual, kryesisht mësues nga Shkodra, i kanë dhënë gjallëni atij qyteti. Vini nga Shkodra në Kukës? Nga Shkodra kanë ardhur, kanë jetu, ka 5 vjet, kanë punuar 10 vjet. Për shembull, unë mund të përmend muzikantin e shuar Zef Gruda, i cili për herë të parë në Kukës organizoi orkestrën e veglave të temperuara. Mos harrojmë, Kukës ka qenë një kompozitor tjetër shumë i shuar si Aleksander Lalo, i cili kryej këngë shumë të bukura, disa këngë për fëmijë. Këtu mori motive të muzikës, ai që bëri muzikën e filmit Tonka dhe shokët e tij. Motivet e para janë marrë, pra bazat tua ti që janë marrë këtu në fillim. Kukës. Muza. Muza.
Edhe Kuksi është një qytet që të frymëzon në fakt. A dyshim ka qenë qytet që i ka frymëzuar një, edhe tani i frymëzon. Edhe tani është frymëzues. Edhe tani i frymëzon. Të falë emocione. Pa të falë emocione, pavarësisht se ndaj njerëzve të kulturës nuk është rrugëtor integriteti. Qartë. Nuk janë pa me vëmendje. Si kudo. Si kudo. Po, në përgjithësi. Ne shpeshherë ne kemi drejt themi që kultura është në vdekje klinike, jo vetëm Kukës, në gjithë Shqipërinë. Në gjithë Shqipërinë. Ke drejt për të, nuk të heq as edhe një, as edhe një fije për këtë gjë. Dhe këto njerëz që erdhën nga rrethet e tjerë i dhanë gjallëni, për shembull, unë di një fakt tjetër shumë bukur që nga rrethet e tjera kanë ardhur shumë mësuese në kohën. Nga cilat rrethe? Nga për shemb, nga Lushnja, nga Fieri, po? Nga gjë ka pasur nga Gjirokastra. Edhe nga Gjirokastra. Po si? Po përmend tu Violeta Sokolin. Por këto mësuese që kanë ardhur nga rrethet e tjera kanë rënë dashuri me mësues Kuksian. Kjo është e bukur. Dhe janë martuar me mësues Kuksian. Kanë krijuar familje këtu. Je rrezikshëm kë Kuksi. Për shembull. Po përmend për shembull Violeta Sokolin, ai ishte nga Gjirokastra, u martu me Hamza Sokolin këtu në Kukës. Qartë. Ose po përmend për shembull Gjyherë Kërgjaliun, e cila u martu me Bafter Kërgjaliun, mësues fizikulturë këtu në Kukës. Ose po të kalojmë nga Durrësi, përmend Tatiana Kërgjaliun, mësuese matematike, u martu me Plum Kërgjaliun. Po çfarë vitesh po flet? Vitet 70-80. Atëherë kur ishte në kulm. Në kulm, se pas 90-s di Kukësion që njëri e ka marrë nga Filipinet. Një Kukësion tjetër është martu me një japoneze, kjo nuk përbën fakt. Fakt përbën që pa 90-s shumë mësues, ose këtu kanë qenë për shembull dy mësuese. Njëra ka qenë nga Gjermania Demokratike këtu, tjetra ka qenë nga Rumania. Profesore, mbar mund takimin ton të parë në Kukës? Si se muaj men. O zotë ma, kanë kaluar 3 vite nga andej dhe profesori. Dhe profesori më dhuroi një libër, në fakt të shkruar në mënyrë brillante, unë mbaj të koha krevatit. A i kujton si fakt të gjallë Frederik Reshpja. Frederik Reshpja që nuk e kujtuam. Por, me qenë që jemi këtu të Frederiku. Dhe a i e donë të Kukësin? Për një natë. Do rrish të thash, do bujsh në Kukës. Shiko, tha, ju Kukësion t'i një fenomena. Pse i thash, ju kini prit 500.000 Kosovar, e s'po prit një Frederik Reshpja i cili do vetëm një dope raki, pak dja, duk teku, dhe asë gjatë tjetër. Por, me qenë se kalum nga kjo, të Reshpja, do të thëja se Kukësi është vizituar, do të thëja nga shumë personalitete. To njerëzit nuk i di. Do të thëja se për Kukësin ka qëfaqër shumë dashuri, sidomos shkrimtar dhe piktar. Unë do të përmenja tre personalitete, do të thëja Ali Podrimin, Vat Koreshin dhe piktorin, akademikun e Prishtinës Recep Ferri. Pra, po të gërmojmë, ose po të bubrojmë, si shtuat në një fjallë shumë bukur gege, dalin gjëra shumë të mëdha. Ose ne kemi një studius shumë të mirë, si Shefqet Hoxha, kemi pas një studius shumë të mirë, si Nazif Dokli, cili ka vdekur. Ose një studius dhe pat shumë të mirë, si Miftah Gjana, ose një poetesh, dhe prozatorë shumë talentumi si Sabete Peposhi, e cila unë da për jetë në moshën 24 vjeqë. Këmë në botu një liber dhe shumë të bukur të saj, dalori shpirtit të dhe. Po ka shumë gjera të cilët duhet ditë e ditë për me dëshmu kush është Kukësi. Bërsa mund zemër të Kukësit edhe për këte shohim edhe urën. Edhe urën e re. Faktikisht që pjesa më e bukur qendrore edhe sheshi administrative i qytetit Kukësit ose si shnifet ndryshe dhe sheshi Skënderbej. Aha. Nga ky shesh ofrohet i gjithë peizazhi i natyrës qytetit Kukësit. Vërtojmë pjesën e Drinit Zi, liçenin e Fierzës, edhe uare që Gjallicën nga ana tjetër. Nga ana tjetër kemi Gjallicën, në të majtë kemi Proetnikun. Çdo ditë në gjithë gjithë qytetarët e Kukësit që lëvizin këtë bulevard kanë përballë malin e Gjallicës. Është një mal që ka karakteristika të veçanta për sa i përket Alpeve, pasi perceptohet rreza, zhvillimi i malit edhe gjithë kreshta. Më thani gjithë Gjallica perceptohet në bulevardin e qytetit Kukës.
është qytet që të bën shumë për vete. Për vete, për po. Përket natyrë, sepse këtu janë gërshëtuara gjithë element natyror. Kuksi ka liqenin, kuksi ka lumet, kuksi ka fushat, kuksi ka malet, rrethot me malet. Kuksit nuk i mungon edhe plaja, si që kemi plajat e famshme të zonës Qishtavecit. Nesër do të shkojmë atje. Nesër do jemi atje. Me zipo prez. Kështu që kuksi të ofron çdo element që ka fal natyra, i gjen kukës. Shiko pak, çfarë është ky objekt që kemi vërbau? Ky është memoriali i Kosovarëve, është ndërtuar për nder. Në Eksod, gjatë kohës së Eksodit, Eksodit Kosovarëve, edhe është ndërtuar si shenjë mirëpritje për banorët e Kukësit që pritën qindra mijëra kosovarë, që ishte pika e vetme e kontaktit që erdhen gjithë kosovarët në Kukës në periudhë. Dhe në shumë mirë pritje është ndërtuar ky memorial. Në nderit të tyre. Po, po. Adrini është një nga ata djemë të fakt që unë përmenda qysh në hyrjet e emisionit kur fola pak për Urën. Është një arkitekt i jashtëzakonshëm, është në fakt ka një multi, është multidimensional në kulturat që përfaqëson. Sepse ti bën shumë mirë edhe rolin artistit edhe ti inxhinierit, edhe këtë nuk po them për lëvdat. Ai do të jetë udhërrëfyesi ditës së sotme dhe ne do të na shoqërojë gjithkohon dhe do të kemi mundësi ta shikojmë në të gjitha linjat e tij. Apo jo? Çfarë? Dhe më bën përshtypje në fakt që ti tashmë nuk e ke braktisur kuksin, un vi dhe të gjej këtu. Ha? Normalisht jo vetëm për veten time, po bëj thirrje gjithë m'trego. Gjithë personave që mendojnë dhe kanë dëshirë si nisma ime që t'japin diçka për kuksin. T'i dhurojnë edhe të mundsojnë ato talente dhe ato aftësi që kanë për vendin e tyre të kontribuojnë. Kjo është një qytet i mrekullive. Kjo është një qytet i mrekullive, po. Sepse me fokusin e ri të ardhjeve për turizmin, Kuksi ka një bum turistësh. Aha. Që janë vetë ata që e vlerësojnë. Qartë. Vlerësojnë këtë qytet. Ecim me shijojmë pak. Po, se unë e di që deri sa të shkojmë deri në fund ne do na duan edhe ja 4 orë, po minutazhi është në këtë herë është pak i shkurtër. Shikoni se ku kemi arritur. Kemi arritur në lokacionin final. Po, tani jemi në një nga pikat hyrëse të tuneleve, galerive në toksore. Po jemi në zonën urbane, prapa po, bashkisë. Po, shikoni pak. Prapa bashkisë, shtëpit. Normalisht në atë periudhë, qyteti ka në çdo fërsi pallati ka pas hyrën e vetë dedikume për çdo pallat. Bashkia ka pas pjesën e nëndhejshme, ka aksesin e vetë personal, si ndërtesë administrative. Pra çdo objekt këtu ka... Çdo banes, çdo pallat me banor, në afërsi pallateve ka pas hyrën e dedikume për të strehu. Shikoni pak po të thejet kamera, dhe ti bëj një plan të gjithë zonës. Bashkia nga mbrapa, syla lartë, syla... Respekte Syla, Syla shpëtoni pari në çdo rast. E jani. Çfarë aventure në Kukë, zonja dhe zotëri. Tani këtu kemi një nga degëzimet. Ne nuk do shkojmë. Po kjo aksesi me shkallë të qënë afro rrëth 30 metra në tokë. 30 metra në tokë? 30 metra në tokë. Ku përfundojmë ne nëse hymë? Në cilën zonë dalim? Në këtë segment, kjo segment ka një galeri që zbret, vazhdojnë qarkullimin me që lidhet me galeri tjera. Këtë zonë ka dhe një pjesë të pa përfunduar të galerive, por normalisht është pak e mundimshme që ta zbresim, se tash është diku afro rrëth 30 ose më shumë se 30 metra që do të zbresim me shkallore. Wow. Që zbresim vertikalisht poshtë në tokë. Dhe çdo gjë këtu ka pasur funksionin e saj. Kjo është një nga hyrjet thua ti, një nga hyrjet e qytetit që çon në galeri. Në galeri për kapse të ndara apo jo. Pastaj çdo pallat ka pas hyrje të përcaktuara që çdo familjar ka qenë kujdestar i pallatit që bënte menaxhimin e shpërndarjes së banorëve dhe çdo familjar ka pas dhomën edhe vendin e vet dedikuar për të strehu. Qyteti ka qenë i pajisur me alarme, me sirenat vendosur në gjitha tarracat e pallateve, që jepte një alarm, një
Është testuar kjo gjë ndonjëherë? Po. Janë testuar madje deri në periudhën e eksodit në vitet 97-99, janë testuar sistemi alarm. Qyteti më i sigurt pra, siç e thamë edhe më parë. Qyteti lart i qytet një qytet tjetër poshtë. Me të gjitha akseset, me të gjitha mundësitë jetike për të jetuar për një periudhë 6 muajore. Jo më shumë se 6 muaj. Do me thanë që edhe sigur qyteti Kuksit t'izolohi... Në rastërmeti kjo është i sigurt? Super i sigurt. Po. Sepse gjitha këto janë, normalisht janë ingjineri ekstreme që kanë punu gjithë ingjinerët e qytetit Kuksit, nga ingjinerë nga Shqipëria, por kryesisht kanë qenë vendas. Më drago ku të shkojmë? Po. Shikoni pak, eksperienca dhe aventura e unë nuk ka përfunduar. Me doa se përfundoj. Jo, ajo është një nga akseset. Kjo është akses tjetër. Akseset e tjera që qërë në pjesët e tjera qytetit. Wow! Dhe këtu hasim, këtu kemi disa udhkryqe. Shikoni, po pra. Jemi zonë udhkryqe që kemi hasur gjitha dhomat. Dhomat, jeni pak. Dhomat që kanë qenë të planifikuar. Wow! Për akomodimin kemi toaletat. Kjo është një mrekulli. Gjithka ka qenë planifikuar me toalete, kanalizime, dhe këto janë dhomat e qëndrimit që kanë pas. Kjo është një mrekulli. Ndërtimi i këtyre galerive ka qenë i përfunduar dhe i shfrytëzuar. Kjo është një mrekulli që duhet të vini, ka tjetër për të kuptuar se si mund të funksionojë. Bashkia Kukës ne po lumtojmë shumë që të bëjmë projekte për rjedzimin e tuneleve të qytetit në Veshë. Doni të rjetëzojmë? Po, të rjetëzojmë. Të rikëthejmë në monument të vizitushëm. Të bëjmë në atrakcione, duke i konvertu gjitha këto në ambjente muzeale, që i gjithë qytetit këtë një bom frekuentimi për eksplorimin nga gjithë të këtyre galerive. Wow! Normalisht vazhdojnë. Këtu janë të hapura, nuk mbyllen, për shumë dera kryesore. Shikoni deri ku vazhdojnë. Të gjitha këto galeri vazhdojnë e curia e tuneleve. Dhe kështu normalisht ne vazhdojmë një pjesë, duke shku një pjesë tjetër që dhjede. Si shikohat gjitha këto ambjente. O, kjo nuk pas ka fund. Gjitha këto ambjente pasohen me dyrë të super fortifikuara. Po pra e shikojnë. Me pasajë që mbyllen, izolohen. Sa interesante. Normalisht, duke qenë se nuk kanë qenë funksionale dhe s'ka qenë fokusi për mirëmbajtje, tani, të shife që ka pa pastërti. Po pa dyshim që... Edhe për të... Mos ka ndonjë njëri këtu? Jo. Se po pjesha ka. Edhe konkretisht si shofim edhe një nga pikat e blokuarat kësa galerie, që normalisht për qeshtje sigurie i kanë izolu. Dhe në fokusin tonë, si shëve ceka që ne jemi shumë të interesuar dhe presim, tashmë kemi një projekt konkret, për një segment kryesor të galerive që ta eksplorojmë, duke e kthyer me një nga modelet e talon që ne tashmë e kemi në Shqipëri, si që janë bunkardët. Qartë, e kemi bunkardët, po e akti. Janë muze të rjetësuar dhe të testuar që kanë dhënë gojë eficiencë. Qartë. Duke qenë se qyteti Kuksit ka lënë në përmasa galoponte të galerive, nuk janë me i segment saktu, më thonë shtrijen gjithë rjetin e qytetit, nga skojnë skaj. Normalisht të fokus i interesit do jetë edhe më i madhë. Qartë. Normalisht kur në bisedat ndryshme edhe me turist huj, kur ne i shpjegojmë historikun e zhvillimeve qytetit në nëndheshëm, akseset, kapacitetet që ka pas kjo qytetit në nëndheshëm, njerëzit të lumturohen edhe entuziazmohen për të vizitu këtë ambiente. Pa tjetër, këtë ngjallë një... Sot këto janë këtë gjendje fizike të mirëshme. Pa, mirëshme. Por që nëse do të bëhet një mendimi dhe do të kemi një sistem financiar të volitshëm për t'i rjetëzuar këto. Për t'i rjetëzuar, kjo do të ishte një kryeperle e realizuar ndonjëherë ever në mbarë Republikën e Shqipërisë. Minimalisht 2 ditë vozite në përgjith fantazi. Pjesën e ndëshme të qytetit.
gjitha këto ambientën ka qenë të elektrifikuar me sistem shpërndarës së rrjetit energjisë elektrike me ndriçim. Normalisht vitet të avancshme duke qenë se këto nuk shikoj edhe këtu nga ana tjetër. Kjo ka një mundësi për një llamp. Kuti shpërndarëse, po. Janë kuti shpërndarëse të rrjetit elektrik, e normalisht janë dëmtu. Ja ku janë edhe kabut elektrik. Ajo nga truam, vetëm në tunel. Ja zë dëgjin. I vetëm në tunel unë gatruam. Unë gatruam? Mirë. Shikoni pak. Janë këto gjërat që ndodhin kur ti bën një transmision apo emision të tillë, një program të tillë. Duke qenë se këtu jemi me një udhkryq. Ne sa po mbetëm në tunel. Kjo nuk është shaka. Jemi në katër drejtime. Po pra jemi në një udhkryq. Po. Por normalisht dalje. Si të dalim? Pjesa e daljes e kemi këtë. Je i sigurt? Po, shumë i sigurt. Ta provojmë. Ja, këtu kemi edhe daljen. A, e gjetëm. Amin. Është i vetmi objekt që pikase tipore. Përballë saj është mura? Po përballë saj është mura. Edhe nga poshtë deri vazhdon pjesa e liçenit. Te mura më e mirë. Po. Kjo është ajo tema. Në çfarë vit është ndërtuar? Është ndërtuar në vitet 88. Patjetësisht ky objekt ka veprimtarin e ka ushtruar një periudhë shumë të shkurtër. Deri ato 1993. Ishte një pronar. Ka qenë me pronë e shtetë. Sot kemi goxha impact. Dona e frekuentimit të turistëve dhe të turistëve të këtimi. Normalisht edhe shpresojmë të jetë afashkuar të edhe vënjën funksion e këtë shtetë. Tani, të gjithë sa qytetarët, se i ka një shtetë? Pika ma e lartë. E qytetit? Pika ma e lartë e qytetit. Edhe ku shifet, gjithë shifet ma li korekunitot, shifet ma li gjalitës. Ta përja. Shifet edhe shtirë e qytetit. Shikoni vetë që gjyra ka qëllë njërë, një piktur e vërtet. Kjo mrekulli këtu. Tani këtu ndodhemi në pjesën e bazenit të mbledhjes të Fierzës, ose ndryshe liçeni i Kuksit. Në gjithë këtë pjesën kryesore të liçenit, nën këtë sipërfaqe ujore ndodhet qyteti i vjetër i Kuksit. Ku? Poshtë? Tu. Kryesisht në qendrën, në qendrën e pjesës së mbledhjes, ndodhet qyteti i qytetit. Prandaj themi që Kuksi ka tre qytete apo jo? Themi një nga qytetet që është qyteti i Kuksit Vjetër në Nui. Qyteti i Kuksit Vjetër ka pas një klim goxha spektakolar ose shumë të mirë, pasi ka qenë shumë i ulët në nivelin e detit dhe ka pas ndikim edhe të lumeve. Ka qenë qytet që kryqëzohej në mes dy drinave, nga drini i Bardhë dhe drini i Zili. Sot si shifet niveli i hidrocentralit ka shku nivellet maksimali liçeni. Normalisht me projektin e skavicës që po pra, projekti i skavicës i cili do t'i sjellë edhe një do t'i sjellë një benefit qytetit Kuksit, duke qenë jashtëzakonshëm. Stabilizimi i nivelit ujit do të japë një impakt edhe zhvillim gjithë më shumë për ndërtimin e turizmit të hotelierisë dhe shërbimeve price. Dhe meriton që unë ta quaj këtë emision Kuksi qytetit mrekullive. Dhe me projektet me fokusin kryesor që ka Bashkia Kukës për t'i kthyer atraksionin edhe vëmendjen e turizmit e këtyre resurseve natyrore që ne kemi, ne po planifikojmë edhe ndërtimin e projektit të ri për hyrjen e qytetit.
hyrja e qytetit do të jetë jo thjesht një rrugë automobilistike, po do të jetë një rrugë pedonale shëtitore që të kthejë gjithë atraksionet dhe vëmendje nga kjo pjesa e Bregut Liqenor. Që njerëzit ta përdorin edhe për turizëm, për shëtitje, për kursi bicikletash, për lëviz këmësor nga qendra e qytetit deri në pikën fundore që është ura e Drinit Zi. Wow. Ose me urën e re që po ndërtohet tashmë që do të jetë edhe ajo pjesë e peizazhit të natyrës. Instalacion risi në Shqipëri. Po kjo është funksional la njerëz. Vitet e vonshme nuk është se kanë një frekuentim. Për para në periudhën e komunizmit, liçeni ka pas goxha frekuentim për sa i përket plazhit. Ashtu, ha? Po, ka pas shumë frekuentim. Që vitet e vonshme, duke qenë se zhvillime në Shqipëri kanë marrë hov goxha raketit, duke fillu nga Shkodra, nga Velipoja dhe deri në Sarand, normalisht është zbeja dhe frekuentimi i plazhit liçenor. Jemi pranë objektit të Hatë Orës, një artizane cila në fakt na kujton dhe këngën e famshme Artizania e Lumës, një këngë tipike koksiane e cila të ngre në këmbë sa po e dëgjon. Urojmë kryetarin e bashkisë Safet Gjisi, cilin sa po e pam që u betua për mandatin e dytë, dhe të shkojmë pak për të parë se si mbahet tradita ende gjatë. Dita sot ka nisur shumë mirë, më pas do të shkojmë qishta vetë, kemi surpriza pa fund. Përshëndetje zonja Hate. Po kam dëgjuar fjalët më të mira për ty. Gëzohem shumë që të takoj. Faleminderit. Mirë se erdhe. Artizania e Lumës, si sot kënga. Si sapo nishte interesante. Ktu është gjithë jeta jote. Patjetër. Nga do ta fillojmë? Qysh fëmijë? Po. Këtë punë kam pasë pasion, qysh e vogël, pa tjetër e trashigume prej nanës, prej gjysheve, prej halave, edhe shifësha ato të punun këtë modelin e këti veki, edhe fmishë kësha ti pa aty, edhe kërësha me mundësit e mija, si fmija, të e bon vekin e vogël, e ti bo kuklat, e ti punu aty, e ti vesh kuklat, gjithmonë e kam pasë në zemër dhe në gjakë këtë lepo. Kësh vegu i parë? Po, që model, e ka pasur modeli dhe gutë parë. Shkatrot e kam bo përsëri. Oke. Okay. Edhe kam punu këtë gjanat me këtë leveku, pëlhura, qështu... Nga cila zonë jeni ju e? Unë jem nga Shtiqni kukësit. Shtiqni? Kodërlumë, ma saktë. Aha. Dhe jeni, janë u bashkua dhe vajza, trashëgimtari, artizania 2. Pastaj. Si e? Mirë. Mirë se të gjeta. Faleminderit. Kjo ka shkuar brez pas brezi pra? Pa tjetër, po. A ka mbetur më tradita e tillë të ruhet nga zonjat të tjera këtu në Kukës? Se zakonisht në përfshatra, unë i kam takuar. Ka. Dhe te këtu punojnë ende gratë me vek. Ka, te këtu edhe këtu. Po këtu? Akoma, ka, po. Si kjo e ndërthurur e vjetra me tren, me këto viglat vertikale, vetëm u e kam rujt. Ashtu, o? Po. Do më tregosh pak, do më shpjegosh pak? Ja, këto viglat që ka qenë në ndërmarja në njëllë prëdhimeve artizanati. Dikur, o? Po, dikur. Pa tapetet bëshin në këta? Aty kam hinë punë, në masi marova shkollën e mesme, kam hinë punë aty dhe ju përvesha kësaj punë me shpirt. Edhe, masi u milla jë, i kam marë, kam bo një vegël, e kam punu me një dhomë, kam qenë, edhe kam punu me kështu. Vete ke bërë tapetën? Po, vetë tapetën. Shërë më regullie. Me durët e mikës fëmija dhe kjo arrit me këtë lepunsh me mu. Është rritur si shti dikuar? Me një dhomë kam qenë edhe këta punë se kam lë.
kushtet kanë qenë bajakit vështira. Në një zonë, në një apartament vogël fare? Po, po. Smullaj drejta studimit edhe jam vukë saj pune, me rrit fmit, me mbajt vitin gjallë, po, dhe këtu. Po, shiko se sa bukur, sot je vetëm ti, personi që vinë të gjithë edhe takojnë. Po, ma ka vlitë. Pra, kjellaj pune që nuk jem da asë njëherë, i kam përbalu vështërsit dhe të mirat e kësaj pune. A funksionon? A shitet? A po, punoj vetëm si me porosi. Me porosi punon, po, me porosi. Vazhdimisht kam pas punë, kam pas punëtore, edhe me shumicë edhe pak. Edhe pak. Po, si mas porosis. Unë dua shumë të shikoj pak duke punuar. Pak. Ja, si punohet? Jem të vu për para këtë loj rrugice me këtë loj modeli. Kjo është një piktur franceze, putja e Klimtit. Po, e. Pa është realizu një, ha? Ta shi do të një pra. Gustav Klimt, apo jo? Po. Qartë. Se i kemi pak si debules këta artist. Tu jemi në modelit e reja, këto, të gjitha. Po, pra nëse kishim vegën e vjetër atje... Po, kjo është vegën e rej, vertikale, prej hekuri, dhe këtu bëhen kryesisht se gjadet. Si gjadet cilat, në fakt, që po doni me porosi këtu në Amizi. Francez janë ata mosë shumë ti që vinë tek këto duararta, do të thoja, o, në bashkuaj një tjetër. Përshëndetje, edhe juve artizani jeni... Nusja. Edhe juve punoni? Po, po. Pra juve jeni... Biznes familjar, si familjar, thua, po, familjar kemi qenë. Unë nuk të dëshiroj ta quaja biznes, po në fakt, kjo është shumë gjë e bukur. Dhe po ju thoja që francezët janë ata më së shumti të cilët i kushtojnë një rëndësi të jashtëzakonshme punës së dorës. Një punë e cila e ka humbur fillin sot dhe janë shumë të pakta rastet që unë... Ta e mërështirë, ta që e rekupë. Shumë, unë do të e që është shumë e vështirë në flakë. Tu kemi një copë të vogël se gjade, që kemi bërë dhuratë për një fondacion i cili nga ka supportu dhe nga ka mbështetë i Bashkimit Evropian, është një projekt i Rural Youth dhe shoqata është voluntari në El Mondo. Dhe ne në shemjër njoje kemi bërë këtë copën dhuratë të cilën do të adhurojmë të varin në murë. Varet në mur, përgjithsisht? Po, kjo do varet në mur. Kjo është një murale e vogël për një dhomë fmish, cilën e kanë porosit për dhomën e kalamajve. Brikina, ti mësove kur erdhe të vjerë të punoje? Po, po. Ashtu, o? Ajta shqipim që nusën i kam suar, i kam marrë bazat, apo jo? Kjo është qilim, është punu në veglën vertikale dhe këtë qëllim është punuar para shumë vitesh vetëm nga unë dhe mami. Kur unë kam qenë në klasë të 5 të 6. A që vogële? Po, dhe këtë nuk e shesim, do të trashëgojmë brez pas brezi. E vetëm ju të dy e keni bërë? Vetëm ne të dy, po. Kjo është ajo që ju qonë pas në kodhe. Po, po, në rikëthen në shumë kujtime. Punë në jeshtë zakonshme. Sa orë ju janë dashur, orë, muaj, vitë? Kjo ka qëndru rrëth një vit në vetë, sepse kemi punu me orartë të shkurtuar, vetëm kohën e lirë. Edhe do të atrashogojmë brez pas brezi, besoj. Ju, rëj shumë bërësi. Duat punëm edhe pak të këte vega. Unë kam punuar në shishta vec me veg, dhe ishte shumë qef. Po vetëm se... Po, shumë, më pëlqeu shumë. Shikoni pak se ku kemi arritur, a? Kjo është një nga monumentet natyrore. Aha. Të zonës Kuksit.
ose si një të ndryshe ujvara e Topojanit, e fshatit Topojan. Këtu në këtë pikë nga një projekt me donacionet uja është në nësu që të bëhet e aksesueshme ujvara e Topojanit. Okay. Edhe është një nga monumentet më të bukrat natyrës që ka zona jonë. Edhe këto i gogja i bum... Unë nuk e di që kishim një ujvarë, do shkem të shohen? Po, anin do shkem të shohen edhe ujvarën. Eja. Apoj fotë, dhe njerë që asgjë nuk mund ta konkurojnë dhe ta sfidojnë pushtetin dhe magjin e natyres. Vetëm në afri të fshatit që ishtë avet, gjëndes jo i varë. Duhet ta vizitonin. Në fakt në fillim që shumë e vështirë, po jo nuk është dash. Mundet i të bëni, kur vinin kukës, dhe të mushen i ma oksigen, dhe të shikoni perlat e këti qytetin në fakt që nga vërtet dhe është vërtet qyteti i mrekullirave. Unë e kam quajtur gjatë gjithë kohës të tjë. Shkem shishta vetë dhe pastaj fundojmë t'japim një fund të emisioni që s'ka fund. Shikoni pak, kam ardhur sapo mbërrita dhe shikoj këta dy qytetarë të mrekullueshëm të Shishtavecit. A, Shishtavecit si ka ik. O, unë e du shumë Shishtavecit. I thash qa po bëni? Plaka dhe pliq. Dakord, dakord. Po i thash qa po bëni? Qa janë këto? Këto janë ta manu shashe. Për shampo. Po, nuk ditim për qa janë. Për shampo. Për shampo? Erë të bukur këto kanë. Erë të mirë kanë. Po tani, po bi medicinale, bëhen me këto? Po. Bi medicinale? Qu? Po be. Kjo, këto janë bi medicinale, po thash që shërben edhe për të për qaj, për... Jo, për qaj. Nuk janë për qaj. Kuj mblodhët? Në bjesht. Kër janë bi mjekësore, shiten. Shiten, sa e shisën ju këtë pëshëmbo? 28.000 lek kilja të thata, bëj. 28.000 lek? Po tani, i thani ju këto? Po, i thani. Sa e tani, e? Ahu, plotë, një ditë. Po për një ditë ti kam ledhë. Një ditë pare. Një një burë e grua? Po. Vetë unë i kam ledhë me një sëqë. Ajo i më ledhë. Ti i më ledhë? Ajo i më ledhë dhe një ndimoj. A i thanë i bën një pastron, dhe një barishtë më stëkesë. E, shtu. Ti hajde me nesër në të marim atje. Po, dhe më merë një të dy? Po. Mirë. Unë me sëqë në të marim. Po. Hajde, hajde. Unë jam gazetarja Shishtavecit. Jo, e Shishtavecit. E Kukësit. E gjithë Shqipërisë. Gjithë kanë respekt. Faleminderit shumë, miru pafshim. Miru pafshim. Din të mbarë. Kush erdhi këtu? Kush ka ardhur këtu? Ku je shoku imi vjetër? Si kemi? Kjo është kafja fshatit më e mira në botë. Ku? Ç'kemi? Ç'po bëni? Kush po fiton?
Ju se të si shka ke lënë Elisa. Po pra, më këtë lojë në bëjo dhe unë dikur. Do të rrëmë shpërë. Te kjo kave bëhet nami, knaqë është pa fund. Ha? Pjetë kave, rakije, dhe bëhet një lojë pa parë me ato. Si që se e qua një vata? Kocka në i themi, kocka. Po shumë mirë që në keme shëndet një. Mirë kam qenë, mirë. Mirë? Kam qenë dobet, pas të një jam të mirë së kalkë. Po fshati vazhdo ka qënë ka në këtë gjëndje? Ja, do të bëjë qeku është parurë, do të ndërtojnë tani do fillojnë. Do të bëjë fondi zhvillimit, e? Pa, do të bëjë. Bravo. Ataktiv tani që do fillojnë punimet së shpeti për të rehabilitu gjithë... Po, po, gjithë qenët e shpeti. Do vendosim edhe dy viewpointe për gjatë ngjites drejt gurit që është të vetë. E këne e në misa. Po, drejt gurit të mëngjes. Qikoni tani. Do unë po vi në shtëpin time tani. Po, pa tje. Ua, maza, tani bo unë i gati zojnë zotrin të takojmi me maza. Me maza në Majka e bovna. Po, po, do taknojnë. Majka e bovna, tëra ta. Si është, ma, do më këtë shpa? Majka e bovna, legna la, legna la. Legna la, legna la. Po, sa kava voda, studena, studena. Studena, po. Na ta e qeshma, sharen. Këta janë goranët e mije. Maza! Ku je Maza? Shikoni Mazën! Maza! E mbajta fjallë, nuk theva. Unë kam priti ku je kërkund, të shëtit botën. Po, pak po. Si je Mazë? Më ka marrë mali shumë. Qupën, që se ke mërë guqën? Do ta marr rësjetë kur. Atë derë do ta mbaj unë. Do po po kur të mos jem në punë, ja ta mbyll këtë punë. Okej, shumë mirë. Faleminderit. Jeni mirë. Ti e kaloni. Marr mund Majka e bovnën që kemi kënduar bashkë. Po. Bovna e Majka. Bovna. Legnala. Legnala, legnala. Dhe pastaj? E pastaj trazhi la voda studena. Studena, po. Kjo është kënga që mua më lidhi me Mazën, një natë dimri, ishin pa drita, po Maza kishte gjenerator, lavdi Zotit. Po. Më tregu si ka shkuar, çfarë bëhet në Shishtavet? A vin turist? Turistët sa dush vin, shkojnë kudo. Më tregu nga... si ishte ky dimër? Dimri ishte shumë i mirë dimri. Ha. S'ka pas as borë, as një e kënaq. Nuk keni pasur borë? Jo, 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 borë hiç. Fare. As kama nuk ne ka kam. Shumë bukur pra. Ka kena kalu shumë. Pas ka qenë një dimër i lehtë. I lehtë dimri, po tani prilli maji me shqip më shumë. Me shi. Me shi. Po ndoshta i bën mirë natyrës dhe prodhimit. Isha, për prodhim mirë bën. Për prodhimin po prodhim. Shumë mirë shiu. Sa ku? Ti ke punuar? Ku kam punuar në të shtëpi tani pension kam marr. Po jo ke punuar këtu ko apo je marr vetëm apo të shtëpis? Do ja një baçë aty e kam. Je ke mbjer një baçë? Ti një atje kam. Ti më ke atë me çajkë. Me spinaqe. Me spinaqe. Spina, qep, po. Edhe salata t'ja, las kam mirë. Edhe salata. Po. Shme shoqet? Me shoqet mirë, gjithë mirë. Mirë? Mirë. Shumë mirëja. Mirë, e disa mirëja për zote, më të duha shumë. Po, unë të duha ma shumë. Ajo pesh. Ta që unë do hiki, erda sa të të shqipja. Faleminderit që më amelit. Sa të shqipja, do vi prapë. Brënda korrikut jam tu. Okej, shumë mirë. Maksimumi në gusht. Në regull, se si diet, se mund bëjmë edhe ndonjë tjetër po. Okej, okay, do vi. Unë tan dhe ti do vi, do vi unë edhe do rrim më gjatë bashkë. Edhe nuk po të mundoj më. Shiko, po fshati që sta vetë me sa dëgjova do ndryshoj. Inshallah, po, inshallah. Dhe këtu do bëhet pastaj në nami. Inshallah bëhet. Sikur thoni ashtu të bëhet inshallah. Po, e meritoni. Po meritojmë se është fati turistik. Po. Fshati i mirë, shifrë gjelbrim me shifrë. Po, çfarë bukuria ka. Mrekulli. Sa vjet i ke gjysh? Unë, 82. Sa vjet i ke, 82? Po. Qa bëhet këte? Ka figuar të 90-a me i përpjek. Po? Si. Po shumë mirë që në kënë formë. Ha, ha, ha. Në maklimi, shko sa vendi bukur këtu. Ka, këtu është një mrekulli? Ha, nuk jemi në qytetë. Me të loj gazra atje. Me loj gazra, është dhe ka drejtë për këto. Ha. Po, e gjumi bëhet mirë të edhe ushimi ahet mirë edhe... E dredh nga pak duani, në? Akoma? Duani. Duanin
E mblidhni vet? E keni tuajin? Jo, e blim në Kukës, e bin edhe Shkodranët atje. E bin Shkodranët, prej Shkodrës. Prej Shkodrës? E po si. Sa cigare në ditë pi? Sa pi në ditë? Nja pes. Pes i pi në ditë, a? Sa ke pirë gjithë jetën? Se e kam marrë, ma vonë e kam marrë, e kam vonë. Vonë ke filluar? Pas ku nuk kam as gërbaz, nuk kam as gjeskëm. As gjë nuk më dhem. Nuk të dhëm as gjë? Vetëm kam bujt pak nga shiatiku. S'ke as një smundje? Iq! Klima, pra. Iq, bre. Shikoni se qa bëhet në shishtarve. Se e janë, vizitoni një nga fsharat më bugrat kukësit. Gjysh, po gruan e ke? Ha? E ke gruan? Lere më pjetë vjetë, ka vdek plaka, lere mos më zënë gujtë. Pse të ka marrë mali? A, e... Mirë, më falë. Ira skleroza, ira e... Aha. Kam jetu një jetë ambë, një jetë bukur mjalti, jetë mjalti kam papo. Mirë, më shumë mërzitë që? Shumë! Me kë jeton tani? Në shpi. Vetëm ja? Vetëm. Po kush të bëm për të ngrënë? He? Kush të bëm për të ngrënë? Kush? Kush të bëm për të ngrënë, në gjithë? Vetë. Qa gatuë pësatë? Vetë, kallere, ballere, vetë. Plakën, të këshem plakën më bëjë që luftë me NATO, me Rusinë. A që zonja ishte, eh? A që zonja ishte plaka? Mërë plaka ka qenë në shumë, ma e shëndeshme se unë, asë stacion, asë një hapë, asë një gjelparë nuk ka pa. I rast kleroza, si kur u stresu pak edhe. Njërë gjush më së mërzitë, se ke shokët ti këtu, nuk e vetëm. Fëmit ku i ke? Ja, gjente i kam në Angli, një është në Belgjikë 4, edhe vajtën e kam në Angli. I përshëndesim gjithë fëmijët e gjyshit. Ha, mirë, po ato, po më pjetë musë jam. Po vinë të qofin ata? Po, bre. O gjysh, truta më së mërzitë, se do mërzitëm dhe unë po mërzitë. Faleminderit, shumë i shala, më të pasha i mërzitur, gjithmon të gëzojsh. Amin. Të rinë të fshatit, o? Është, po, prej kurdet pjam shalë. E ardhme, prej ardhme. Po që keni, keni këtë dyqanin? Ku i ke Klodin sot? Po ku është Klodi, pra? Se ka marrë, pra, ka përshëndes të ajo të vilartë të ganio. Që bëhet? U lodhët? Po kurin. Po mirë që janë keni në formë. Top farë. Top farë, që janë. Si kretë dhe me. Ta një kjo ndërtesa vazhdo në tjetë në këtë gjëndi, ja? Êshtë ndërtesa e ndërrojnë. Po, pra. Kam ardhur lart në një nga terrenat më fantastike dhe magjike të një prej trellave më të bukura ndoshta në gjithë Shqipërinë apo jo, me gëzimin i cili na ka shoqëruar gjithë kohën dhe të gjitha planet me dron që ka bërë dhe që keni parë janë të tipjar, të talentuar. Jam edhe me Klodin. Po takohemi pas 2 vitesh bashk, unë po e shikoj krejtë transformuar të gjithë gjën. Është kënaqësi të jesh mes nesh. Pas 2 vitesh të rish bashkë, po, kemi bë një emision fantastik atëherë. Atëherë. Tani, besoj që do bësh akoma më shumë për zonën tonë. Pa tjetër. Ma ke dhenë shumë support, faleminderit. Reklamat papame prej teje. Pa tjetër. Je shumë person i rëndësishëm për shiktavecin, sigurisht. Me sa duket. Po, do jeshe mirë pritur gjithmonë. Falenderojmë shumë. Besoj se je e kënaqur e prej zonës. Jam jashtë zakonisht, shikoni si ma kanë shtruar tani, me çdo që bëj, apo jo gzim. Shiko pak. Shtaveci është një nga zonat që edhe unë kam vizituar shumë për shkak të punës. Edhe këto 2 ditë xhirime që kemi bërë së bashku, i kemi bërë me kënaqësinë më të madhe se te ku është një zonë që ke çfarë filmon, ke çfarë tregon. Dhe nuk kam mbaruar me kaj, sepse unë do të bëj një episod të dytë, do të rikthehem shumë shpejt për të treguar vlerat e pafunde që te ky qytet nuk mungojnë. Kur? Dhe janë gjendet me shumicë.
E gëzuar. Mirë se u gjeta. Mirë se na erdhe. Gëzuar me ujë, në vendin më turistik të Kuksit.